Breshëri plumbash u derdhën mbi automjetin tip Range Rover, në të cilin ndodheshin Taren Dervishi, i njohur si Kunati Lul Berishës, dhe shoku i tij, Julian Meçaj. Atentati ndodhi në lagjën 14 në zonën e Ishkënetës, pranë mbikalimit të Shkozetit. Julian Meçaj mori 3 plumba në kokë, shpatull dhe këmbë, kurse Taren Dervishi 2 plumba në trup. Dervishaj më parë ka qenë në burg si pjesëtar i grupit kriminal të Lul Berishës, të akuzuar në atë kohë për vrasje e gjobvënje. Kurse Meçaj, pavarësisht se doli në përgjime vite më parë si antar i bandës së Durrësit, akuzat ndaj tij nuk u provuan kurrë. Më sot se automjeti i cili u sulmua nga dy atentatorë udhëtonte nga Mamina si në drejtim të Durrësit. Pranë mbikalimit të Shkozetit është shëlluar me breshëri automatiku nga para dhe pas në të njëjtën kohë. Në vendngjarje policia sekuestroi 55 gëzhoja të dala nga dy armë të ndryshme automatike. Kjo ngre dyshime që në atentat kanë marrë pjesë më shumë se dy persona. Për të sqaruar rrethanat apo motivin e atentatit, policia pritet të marrë dëshminë të plagosurve sapo gjendja e tyre të përmirësohet, të cilet i shpëtuan mrekullisht plumbave. Ende nuk dihet nëse autorët kanë lëvizur me automjet apo motor për shkak të dhënave kontradiktore. Ndaj subjekteve që operojnë përgjatë autostradës Tiranë-Durrës, aty ku ka lëvizur automjeti që pësoi atentat, pritet të sekuestrohen pamjet filmike. Nëpërmjet tyre policia shpreson të gjejë ndonjë indicie që mund të çojë drejt identifikimit dhe më pas arrestimit të autorëve.